Ramazani, muaj I rregullimit të shpirtit dhe jetës. Ramazani ka ardhur, një muaj që nuk troket në derën e trupit, por në derën e zemrës. Është muaj ku koha merr kuptim tjetër, ku uria bëhet mësuese dhe durimi shndërrohet në adhurim. Në fillim të këtij muaji të madhërueshëm, pyetja nuk është vetëm apo agjerojmë, por si po e jetojmë Ramazanin. Si të organizojmë ditën e Ramazan? Ramazani nuk është muaj lodhjeje, por muaj organizimi. Dita nis me syfyrin, një bekim që profeti alayhi salam e quajti burim bereqeti. Syfyri nuk është vetëm ushqim për trupin, por forcë për shpirtin. Pas syfyrit, edhe pak qetësim me Allahun, një lutje, një istighfar, sepse agjerimi nis nga zemra, jo nga stomaku. Gjatë ditës, edhe pse jemi me agjerim, nuk duhet të lëmë Ramazanin të bëhet justifikim për tembelisëm. Përkundrazi, është koha për të qenë më të vetëdijshëm në fjalë, në sjellje dhe në mendime. Agjerimi, më shumë se uri dhe etje. Agjerimi nuk është vetëm ndalim nga ushqimi. Ai është ndalim nga gënjeshtra, nga përgojimi, nga zemrimi dhe nga padrejtësia. Muhamedi alayhi salam na mësoi se agjerimi mund të humbasë vlerën nëse gjuha dhe sjellja nuk agjerojnë bashkë me trupin. Prandaj në Ramazan, ruaje gjuhën, ruaje shikimin, ruaje zemrën, sepse Allahu nuk ka nevojë për urin ton, por për sinqeritetin ton. Veprat e mira që e stolisin Ramazanin. Ramazani është muaj ku veprat e vogla bëhen të mëdha. Leximi I Kur'anit, edhe disa ajete në ditë, por me përqendrim dhe respekt. Namazi me përkushtim, sidomos namazi teravis, ku shpirti pushon pas një dite agjerimi. Sadakaja, edhe një ndihmë e vogël, edhe një ushqim për një agjerues, ka peshë të madhe tek Allahu në këtë muaj. Falja dhe durimi. Ramazani është koha për të falur, sepse kush fal, lirohet. Lutja, duaja, sepse lutja e agjeruesit nuk refuzohet. Iftari, momenti I mirënjohjes. Kur vjen iftari, nuk është vetëm moment për të ngrënë, por moment për të falënderuar. Një gotë ujë dhe një zemër mirënjohëse janë më të vlefshme se çdo tryezë mbushur pa kujtim të Allahut. Mesazhi I fillimit të Ramazanit. Ramazani nuk na kërkon të jemi perfekt, por të jemi të sinqert, të përmirësohemi pak nga pak, të afrohemi pak më shumë me Zotin dhe ta shfrytëzojmë këtë muaj si mundësi, jo si zakon, sepse Ramazani është mysafir dhe mysafiri nuk qëndron gjatë. Le ta presim me zemër të hapur, ta jetojmë me vetëdije dhe ta përcjellim me shpresë se Allahu na ka falur dhe na ka pranuar.